Surja, El Kafirun, Mekase, 6 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Thuaj, o ju mos besimtar, unë nuk adhuroj çfarë ju adhuroni, dhe ju nuk jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Unë nuk do të jem kurrë adhuruesi atyre që ju i adhuroni, dhe as ju nuk do të jeni adhurues të atij që unë adhuroj. Ju keni fen tuaj, ndërsa unë kam fen time.